posao do udhëtojmë për Beograd, zyra ambasada e Kosovës në Beograd, udhëhequr nga ambasadori Zotëria Tesh Jashari. Me rastin e ditës pavarësisë Kosovës, faktikisht për vjetorit të pavarësisë e Kosovës, do të organizoj një organizim simbolik në zyrën e ti në Beograd dhe jemi tëftuar që marim pjesë në këtë ngjarje. Është viti i dytë në radhë të cilën Zotëria Tesh po e organizon këtë ngjarje shumë të rëndësishme dhe normalisht është një emocion i veçantë edhe për faktin se ku po festohet këtë festë. A mund të keni telashen për festimin e pavarësisë së Kosovës në Beograd dhe a janë dieni edhe institucionet e Serbisë për këtë? Në fakt, a janë dieni është çështja e ambasadës e cila është marrë me çështën e organizimit, ne edhe vitin e kaluar kemi qenë, nuk e kemi pas asnjë problem. Thjesht ka qenë një organizim i cili ka pas vetëm një kalim, po që ka qenë një organizim jashtë zakonisht i mirë. Për sëri presim që edhe këtë vit kemi një organizim të mirë, ku në organizimin edhe vitin të kaluar, besoj se edhe këtë vit, vinë personalitetet jashtë zakonisht me ndikim në jetën politike e kulturore në Serbi. Për këtë arsye, unë besoj që edhe këtë vit do të shkojë si gjithçka si është më mirë.